Akuza, ironie e paralajmërim. Erjon Velia i ka lëshuar të gjitha ndaj Lulzim Bashës nga Njësia numër 9 në Tiranë. Kandidati i majtë për Tiranën denoncoi kreun aktual të Bashkisë së Tiranës se i ka dhënë vetes një leje të paligjshme për ndërtimin e një kati shtesë në pallatin ku banon. Dhe për Veliajin, kjo është e vetmja punë që Basha ka bërë në krye të Bashkisë së Tiranës. Vjet në 1 gusht, Lulzim Basha i kishte dhënë leje Lulzim Bashës për të bërë një kat paleje aty ku ka shpin katin e 12. E gjithë Tirana me moratorium për ndërtimet, e gjithë Tirana ndaloi ndërtimet, e gjithë Shqipëria ndaloi ndërtimet, Lulzim Basha vajti një ditë në punë, pasi kishte një vit që rrinte në Holland dhe i dha leje Lulzim Bashës. E ka bërë një punë. E ka bërë një punë, i ka dhënë leje vetes vet. Por për këtë apo shkelje të tjera, Velia i ka paralajmëruar se pas 21 qershorit Bashkia e Tiranës do t'i nënshtrohet auditimit për të verifikuar zbatimin e ligjit, dhe sipas tij çdo përgjegjës do të dërgohet para drejtësisë, qoftë ky edhe kryetari i bashkisë. Ne do të bëjmë audit për të parë që tenderi i fundit që sapo ka filluar për të bërë ndrimin e 7 të sahateve të ujit. Në këto 4 vite Tirana do të ketë drejtësi. Kur s'ka ndërtuar paleje, qoftë ky dhe kryetari aktual i bashkisë do të shkojë përpara drejtësisë, se ne nuk mund të kemi një Tiranë ku ca janë nënës e ca janë mjerkës, ku na serviren kandidat për kryetar bashkie që kanë zonë rrugën e lagjës tyre. Për Njësi 9, Velia i Thasi janë evidentuar 365 probleme, të cilët kryesisht lidhen me infrastrukturën, mungesën e hapësirave dhe objektet arsimore.